Nisa Padola është në ngjesh dhe më në fund na ka dalë një ditë e mirë sepse të gjithë ditët e tjera ishin me shi, pra shumë ditë e mrzitshme. Nisa Padola po ju tregoj pak outfit of the day. Atletet e bardha kar. Këto tutat e thjeshta në gjurë gri, një qupë e kuq, kjo gjakovente e madhe, e kuqe, një çantë pelushi që është bardhë vezi, telefoni dhe kasa e telefoni që është dhe kjo me pelush dhe vasët e mi janë kështu. Këto me mbëlqira me pëlqejnë shumë. Pra sot jam veshur me ngjyra shumë festive. Tani, le të ecim. Ka njerës apo erda në shtëpi dhe kemi pak unboxing. Si që farë mora, në shdo video kemi unboxing. Filmojmë me gjatë që mora të krosmani. Dhe të i për në fakt të krosmani shkujmë për ushqimin e bacave. Jo për ndër një gjë tjetër. Nuk për ja u të rëgoj të gjitha, vetëm i marrim më shumë këtë me... Me oriz më duke tërë, me mishpulle, deti, edhe me oriz. Kjo është e preferuar amaceve tona, pastaj të tjera të janë edhe me edhe kështu juniors të këto. Kështu që nuk kam nevoj t'ju atë rëgoj, sepse të gjitha janë njësoj. Atëherë, pastaj të tjera të janë për mua. Është një set. Është. Kjo shampoja për flokët. Kjo shampoja për trupin. Kjo e balsam për përkujdesin e flokëve. Këtu. Tjetra është dhe fundit është kjo që zbut flokët pra kur dëshiron për krehje, pra lecën krehjen. Edhe janë set këto. Kjo letra për të mështjellur dhuratat. Kemi këtë pakun këtu, që kë pakuja ka një palë këpucë, kam balët e mija, dhe tani me zipu pres që t'i shë se si do më rrinë,
si do jenë, se jam shumë shumë kurioze për këtë gjë. Se si do jenë edhe adumbin. O zot. Shpejt, shpejt. Këtu le ti hapim. Dhe janë këto, këto. Shikojini sa super, super të bukura që janë. Shumë, shumë, shumë të bukura. Unë tani po i provoj dhe po i tregoj edhe juve se si më rrinë në këmbë. Shikojini edhe sa super që janë pambalet, janë shumë në mod dhe kanë edhe këto zinxhirët. Shikojini pak sa të bukur, janë super yll. Shumë, shumë të bukura, janë plot shëndritje edhe kanë edhe gomën pak të trash. Më pëlqej njerëz e kunisht shumë, dhe olë dhe paqen se ku i bleva. Për darë, do hap të patatet e pjekura në pun me të salqiqë, salatën dhe për pije bravo në qëshit e Coca-Cola Zero. Më dhe të mirë. Nga data 28 deri në 30 dhjetor, përfito ulje deri në 50. Atëherë tani vendosë që të bëjmë mbylljen e videos sepse nuk kam çfarë t'ju tregoj më tepër. Ju kam marrë me vete sot pak a shumë në ditën time se si ishte. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer ky vlogmas dhe nëse po ju lutem e bëni një like, një subscribe, sepse më motivojnë akoma më shumë për videot në vazhdim dhe ne do shihemi në vlogmasin e radhës. Mos harroni subscribe dhe follow në Instagram e TikTok. Mirëpafshim!